Kam një qen në bahçe dhe kuit natën. Dhe ky personi më tha se kur që, kur ulërin qeni natën sjell fatkeqësi. Pralla, pralla. Kështu që përgjigja është larg budallejve se të bëjnë si vetja. A mund të ketë ndodhur për shembull ndonjëherë? Mund të ketë ndodhur kjo gjë ndonjëherë në kohën e Babaqemos ose në kohën e Zelihas së ëmës së Zeqos kur ngjitej majë thanës, ka ndodhur ndonjëherë në kohën ku e di unë, në kohën e gurit ose në epokën e bronzit, edhe këto tani atëherë e majnë mend edhe mjafton kjo si argument për gjithmonë.